Horoskopi 2026, fat dhe lek. Për të gjitha shenjat, me lyerje makinash Hoxhaj, hajde ta shohim çfarë thonë yjet për 2026-ën. Fat, lek, punë dhe zgjedhje të zgjuara se koha sot është flori. Dashi, 2026 është vit vrapje pune për ty. Do të jesh gjithmonë në lëvizje. Yjet thonë mos u merr me halle kot. Çoje makinën tek lyerje makinash Hoxhaj dhe rri rahat, punë e shpejtë e pastër dhe pa humb kohë. Demi, parat vijnë më ngadalë, por të sigurta. Ti do gjëra të mira dhe punë tamam. Lyerje makinash Hoxhaj është për ty cilësi, korrektësi dhe punë që të mban. Binjakët, plot rrugë, plot punë, plot lëvizje, koha s'të del kurrë. Me lyerje makinash Hoxhaj, makinën e rregullon një herë e mirë dhe s'merresh më me të. Gaforja, viti kërkon njerëz të besuar, jo çdo njeri ta mban fjalën. Lyerje makinash Hoxhaj është nga ata që s'të zhgënjejnë. Luani, 2026, do shkëlqim dhe makina duhet me dal për bukuri. Tek lyerje makinash Hoxhaj del si e re, tamam siç e do ti. Virgjëresha, ti sheh detajet, gabime s'pranon. Lyerje makinash Hoxhaj punon me dorë të lehtë dhe mend në kokë. Peshorja, do ekuilibër mes çmimit dhe punës së mirë, te lyerje makinash Hoxhaj e gjen, as shtrenjtë, kot, as punë shkel e shko. Akrepi, viti sjell ndryshime të forta, por makina duhet me qenë në rregull. Lyerje makinash Hoxhaj ta rregullon si duhet, pa llafe shumë. Shigjetari, plot rrugë e udhëtime, me lyerje makinash Hoxhaj ec pa merak. Bricjapi, ti do gjëra serioze, lyerje makinash Hoxhaj në Tiranë është ofiçinë zgjedhje, punë e ndershme pa hile. Ujori, ide të reja, ndryshime, lyerje makinash Hoxhaj ka zgjidhje për çdo hall makine për ty. Peshqit, fati është me ty, por duhet edhe pak kujdes. Lyerje makinash Hoxhaj në Tiranë të heq një hall nga koka. Fjala e fundit për 2026-ën, mos u lodh kot. Zgjidh njerëzit që din punën, zgjidh cilësinë që të kursen. Lyerje makinash Hoxhaj, punë e palodhur, shërbim për të gjithë në çdo shenjë. E gjeni në Tiranë, tek ish Mistomame, pranë Pro Pika.